Familja e artistit të ndjerë Shpat Kasapi ka shprehur mirënjohjen e thellë për gjithë mbështetjen dhe ngushëllimet e pranuara pas humbjes së tij të rëndë. Në një reagim publik ata falënderuan familjarët, miqtë, kolegët dhe të gjithë dashamirët e muzikës që u bënë krah në ditët më të vështira. Faleminderit nga zemra secilit për respektin, lutjet dhe praninë tuaj. Falë jush kujtimi i Shpatit u nderua ashtu siç e meritonte, me dashuri dhe mirënjohje, shprehet familja në mesazhin e tyre. Ata theksojnë se ikja e Shpatit përbën një humbje të madhe jo vetëm për ta si familje, por për të gjithë komunitetin artistik shqipfolës dhe publikun që e ka dashur muzikën e tij ndër vite. Jeta është e tillë, sot jemi, nesër mund të mos jemi, dhe prandaj kujtimet e bukura mbeten pasiguria që nuk shuhet kurrë, shkruan ata më tej. Në fund, familja Kasapi shprehet se buzëqeshja dhe energjia e Shpatit do të mbeten gjithmonë dritë për ta, duke falënderuar të gjithë ata që nderuan figurën e këngëtarit.